A thua rapta e këshin praktiku tirë që të mirë. Ndiko, shparët ndryshe, ke i bjenë loj ekstremizmi, prishit që të cijes. Pse? Nisër mas nisër, dikush për gjemot i thotë, oh, që ti se paske mirë. Pse? Këshë këme mjekër më të madhe, këme pantole qëkurte, po falit ndryshe, këte ku kama musliman, nuk logaritet musliman lëki një mjekër. Nuk logaritet musliman lëki mjekër me pantole qëkurta. Allah ishë qërë që ka bo sirin luft. Se? Të thëmë Allah ishë qërë që ka bo sirin luft. Që ka së një njeri? Thëmë arsin e ka bo luft për shkak që me na hek do bërloga për Kosovës e mi qua që. Se nështë ta bërlogi ka e vele 15 nuk i kishë zonë.